Të nderuar shikues, jemi rikthyer sërish në studio. Tani me mua është deputeti i LDK-s Armend Zemaj. Zoti Zemaj, mirë se erdhët në studion e RTK-s. Mirë dita, mirë se u gjeta. Sigurisht dialogu dhe taksa janë kryetema në Kosovë që disa muaj. Tash së fundi është miratuar dhe një platformë e dialogut Kosovë-Serbi. A e keni marrë ju si LDK këtë platformë? Tash ka kohë që është diskutuar dhe mënyra e formimit të ashtu quajtur komisionit shtetëror, që nënkupton pa lidhjen demokratike të Kosovës dhe pa lëvizjen vendosje si dy grupet më të mëdha parlamentare, dhe pjesa tjetër e diskutimit që i ka paraprije edhe miratimit të ligjit, po ashtu për ekipin negociator, dhe tash duke derivuar edhe nga i premtimi është sjell sot e ke marrë edhe platformën, edhe pse ka qenë pjesë e mediumeve dhe portaleve të ndryshme. Paraprakisht jemi munduar që të analizojmë situatën në tërësi, edhe procesin e dialogut, por edhe tash platformën e paraqitur si dokument zyrtar i cili është dorëzuar Kuvendit të Republikës së Kosovës. Si ju duket kjo platformë? Për momentin analizat tona paraprake ndërlidhet me diskutimet që i kemi pas të vërejtjet, po ashtu edhe sugjerimet që i kanë dhënë deputetët e LDK-s dhe vetë Lidha Demokratike e Kosovës, tash këto janë shfaq në sipërfaqe edhe me dialogun. Ne kemi kërkuar dhe kërkojmë një qëllim të qartë, domethënë të procesit të dialogut. Është ndërlikuar dhe ndërlidhur edhe me parimet, të cilat sillen një konfuzitet edhe brenda këtij dokumenti dhe nuk caktësojnë vërejtjet eventuale të dalura tash në procesin e deritanishëm të dialogut, sidomos çështja që ka të bëjë me njohjen reciproke mes dy vendeve dhe kurrëzimet që i ndëgjojmë qoftë nga individët që kanë qenë pjesë e dialogut, por edhe tash aktorët ndërkombëtar. Për neve me rëndësi absolute sa i përket zbatimit të kushtetutës dhe ligjshmërisë në vend ka qenë kompetenca kushtetuese e institucioneve që të bartin përgjegjësinë e dialogut. Kjo nuk ka ndodhur dhe ne kemi thënë dhe kemi pasi ikjen nga kjo përgjegjësi. Formimi i një dialog, një ekipi negociator ku njerëz pa legjitimitet popullor me pozita dytësore që sjellin konfuzitet kushtetues në Republikën e Kosovës, vetëm sa e dobëson pozicionin politik të Republikës së Kosovës dhe përfaqësimin e interesave të saj. Tash kjo nuk i plotson kjo platformë, sepse këto gjëra kanë dalë në sipërfaqe dhe vërejtja kryesore është mos lejimi që të negociohet për territorin e Republikës së Kosovës. Kjo nuk është e saktësuar, është e pa definuar qoftë me parimet edhe qoftë me qëllimin bazë, dhe kjo lën prap për të dëshmuar atë që kemi thonë që ka disa gjëra që duken në prapasken janë duke i zhvilluar pa vullnetin e shqiptarëve, shumicë dhe qytetarëve të Republikës së Kosovës. Nëse do të shtoheshin këto në platformë që i përmendet, atëra do të bëhej LDK-ja pjesë e ekipit negociator? Po pozicioni politik i jonë është pozicion kushtetues. Ne jemi parti politike opozitare, kemi përgjegjësi politike si subjekt parlamentar dhe si subjekt i fuqishëm. Edhe kemi theksuar edhe në fillim se çdo tentativë për të krijuar një ekip jashta kushtetutës kërkon 2/3 e votës plebiscitare që e ka Kuvendi i Republikës së Kosovës. Dhe kjo nuk ka ndodhur dhe për këtë arsye LDK nuk mundet me qenë pjesë e grupeve klienteliste për të arsyetuar ndonjë dështim eventual apo për të bërë pjesë e diçka të keqe që e pret Republikën e Kosovës. Kjo është e para. E dyta, pavarësisht platformës, platforma duhet të bazohet në vullnetin politik që e kanë qytetarët e Kosovës dhe cilën e përcakton kushtetuta e vendit dhe deklarata e pavarësisë, ajo që e kemi të 17 shkurtit 2008. Dhe kjo në mënyrë të përsëritur, duke marrë shpesh herë edhe shembuj konkret të vendeve të cilët e kanë kaluar këtë pjesën pas daljes së konfliktit, ne si LDK pozicionin ton e kemi shprehë që vendi duhet shkojë në zgjedhje të parakohshme, të krijohet legjitimitet i ri politik dhe popullor dhe institucionet kushtetuese të marrin përgjegjësi për procesin e dialogut dhe tek atëherë krijohet edhe mundësia që 2/3 e votave apo shumica e theksuar të jetë prezente ku do ta ratifikojë një marrëveshje e cila sjell Republikën e Kosovës si shtet sovran të pavarur
duke ruajtur edhe kufit bazë, po duke mbrojtur edhe interesat e shqiptarëve etnik në Republikën e Serbisë, sigurisht të i hap për bazë të hap mundësinë ato që kërkojnë bazë antarësimin e strukturave evropiane dhe euroatlantike. Çka do të ndodhte nëse shkohet në zgjedhje me dialogun? Si po e shih një zgjedhje duke shkuar në zgjedhje konkretisht? Po s'ka dialog për momentin, nuk ka pas as vitin e kaluar, ka pas përfaqësim jo kushtetues nga presidenti i vendit, domethënë në pjesën që ndërlidhet me kërkesën përfundimtare për normalizim të marrëdhënieve. Përfaqësimin nga qeveria ka munguar, ju e dini domethënë mënyra se si kanë shkuar edhe një herë të vetme para zyrtarëve evropian, një kryeministër me 5-6 zëvendës kryeministra, shumica nga ta pa asnjë fuqi politike, as pa asnjë mbështetje qoftë edhe kuvendore, dhe kjo tregon logjikën edhe tregon ftyrën reale të kësaj qeverie dhe të kësaj mazhorance. Aspekti tjetër ndërlidhet me gjendjen aktuale, qoftë atë ekonomike apo edhe të studimit të rendit të ligjit në vend, mbi të gjitha edhe vendimet të cilat janë marrë që shumica e tyre bien kundërshtim edhe me interesin nacional të Republikës së Kosovës, por edhe me interesin zhvillimor të qytetarëve tanë. Keqpërdorimi i taksave të tyre, shpenzimi enorm i paras publike, ligje të cilat vetëm favorizojnë grupe klienteliste dhe biznesore që janë të lidhura me PDK-n, AK-n edhe antarë tjerë që janë të koalicionit qeverisës, dhe kjo për neve është e papranueshme. Këto tema kanë qenë pjesë e debatit, por gjithmonë fatkeqësisht duke u mbulu edhe me këtë temën aktuale dhe që normal është edhe rëndësishme që po mbizotron procesi i dialogut Kosovë-Serbi. Mirë, ju vazhdimisht cilët do keni kërkuar zgjedhje në fakt, por që ende nuk ka iniciativë konkrete, nuk keni votat mjaftueshme apo si ka mbetur tani pozicioni, ky pozicion fakt? Ju e dini, shtatori duke që na gjente të bashkuar si opozitë, domethënë një opozitë e fuqishme parlamentare me shumicën e votës, sidomos të deputetëve që zgjedhen në mënyrë të drejtë për drejtë, jo ata nga vendet e rezervuara, po e parashtu të drejtën e tyre kushtetuese, por ne patëm edhe një lëvizje të një subjekti politik parlamentar, i cili është ndan nga lëvizjeve vendose dhe tash është pjesë e mbështetjes së vendimeve të qeverisë. Kjo e ka sjellë në një nivel tjetër të bërit opozit, por pavarësisht asaj, unë mendoj që opozita duhet të dalë jashtë fuqisë që ka parlamentare dhe të kërkojë edhe mbështetje popullore që ta ndryshojë gjendjen në vend. Personalisht, mendoj që për te i kësaj, në një momentum të caktuar, kur e shohim që ky koalicion qeverisës skajshmërisht nuk i mbron interesat e qytetarëve tanë, atëherë duhet të mbizotrojë edhe zëri popullor, qoftë me protesta apo qoftë me organizime tjera demokratike që e detyrojnë këtë qeveri që të shkojnë në shtëpi dhe të hapë mundësi tjera zhvillimore Republikës së Kosovës. Në fakt edhe qeverisja Mustafa është karakterizuar me protestat shumëta. Është e vërtet, por apo është ndoshta revansh i njëjtë? Ato protesta kanë derivuar, domethënë me kauza fiktive, edhe me një sjellje e cila është karakterizuar më shumë interesit ditor, fatkeqësisht, dhe që është përdorur një lloj sulmi ndaj një qeverisje të mirë. Ju e dini rastin e parë, protestës së parë ndaj ish-ministrit Jablanović, i cili ka rezultuar me dorëheqje, ndërsa nëse marrim analogji, ne kemi pas një ministër i cili ka qenë i akuzuar për maltretim të qytetarëve shqiptar, studentëve të viteve 98, dhe është dëshmu faktikisht, është dëshmu edhe me deklarata dhe me njerëz që kanë jetu, dhe ai ministër ka qëndruar në qeveri për vite të tëra, domethënë nuk ka pas një shkarkim të tillë, domethënë nuk ka pas ndoshta nuk ka një analogji për me përdorë mënyrë të protestave apo për me ndorë ndjenjat qytetarë të cilat janë shumë sensitiv ndaj shkeljeve dhe maltretimeve, vrasjeve që kanë ndodhur në vitet e okupimit serb. E dyta ndërlidhet me procesin e liberalizimit të vizave. Kjo qeveri çdo 2 muaj ka premtuar që do të ketë liberalizim të vizave, as kjo nuk ka ndodhur dhe çdo ditë ka premtuar partneritet me bashkinë ndërkombëtare. Ne kemi largim
nga ky partneritet, kemi devijim nga rruga euroatlantike dhe pamja më e mirë se ku gjendet Republika e Kosovës është festa e pavarësisë së 11 dhjetorit, kur institucionet e Republikës e Kosovës u anashkaluan pothuajse tërësisht nga vizitat e miqve dhe krerëve shtetëror të vendeve që e kanë mbështetur Republikën e Kosovës dhe herëve të tjera cilët i kemë patë pranishëm duke festuar çdo vit me neve pavarësinë e Republikës së Kosovës. E thatë se gjatë qeverisës Mustafa kanë qenë kërkesa fiktive ato të opozitës. Cilat do të ishin kauza juaj kryesore në protesta eventuale? Po ne do të shohim mbrojtjen e pikësparit të integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Dhe për këtë arsye akoma vazhdon të jetë pjesë e votimit rezoluta e sponsorizuar nga Lidha Demokratike e Kosovës dhe nga vetëvendosja. Mendoni se qeveria nuk po e mbron integritetin territorial? E ndalon çdo kënd që të bisedojë dhe të negociojë për territorin. Derisa nuk e kemi saktësim të qartë këtij pozicioni, atëherë rreziku vjen permanent dhe dyshimet që kjo do të ndodhë është në tavolinë dhe është eventuale. Kjo po na thuhet edhe nga miqt ndërkombëtar, po thuhet edhe nga ata të cilët kanë qenë zëri fuqishëm i shtetbërjes dhe i fuqizimit të subjektivitetit të Republikës së Kosovës dhe ata të cilët nuk përkrahin, siç janë shtetet fuqishme evropiane, Gjermania apo edhe para 2 ditë që kishin edhe deklaratën nga shteti i Zvicrës që nuk përkrah asnjë negociim për çështjen e territorit. Atëherë derisa këto tema janë në sipërfaqe, shqetësimi jon edhe parlamentar, edhe politik, por edhe si qytetar ekziston që këta njerëz, domethënë për teket e tyre apo për zorret e tyre, ta quaj ashtu në gjuhën popullore, duke marrë për bazë edhe këtë temperaturën që hyrrimi kryen nga gjykata speciale, janë në gjendje që për kompromise dhe të interesat të tyre mund të sjellin ndonjë dëm eventual edhe interesit shtetëror të shtetit tonë Kosovës. Megjithatë, kur flasim për qeverinë edhe vetë kryeministri Haradinaj disa herë është deklaruar kundër ndryshimit të kufive dhe kundër cënimit territorial të Kosovës. Po, është e vërtet. Këto deklarata për çka edhe LDK në fakt është deklaruar për. Është e vërtet që ne po ndëgjojmë këto deklarata, por kryeministri i vendit i takon që t'i kryejë detyrat e tij kushtetuese. Dhe këto deklarata do të fuqizohen vetëm nëse ai i prin procesit të dialogut dhe këto deklarata i bën në raport me negociuesit edhe në raport me ndërmjetësuesit. Derisa këto deklarata shihen nga aspekti dytësor dhe më shumë populist dhe politik, në tavolinë dikush tjetër negocion diçka tjetër. A e përkrah LDK kryeministrin që t'i pri procesit? Fatkeqësisht jo, kryeministri LDK nuk ka nevojë me përkrah, po e përkrah kushtetuta dhe përkrah mandati kushtetues që e ka. Ne i shohim defektet e tij dhe të koalicionit qeverisës, por ne kërkojmë që ta ushtron mandatin e tij kushtetues, siç i takon çdo kryeministri që merr mandatin me udhëheq Kosovën dhe qeverinë e Republikës së Kosovës. Zotëri Zemaj, karshi dialogu që në fakt për momentin nuk është duke u zhvilluar është edhe taksa, për çka Serbia dhe partnerët ndërkombëtar po kërkojnë që të hiqet, ndërsa qeveria e Kosovës po këmbgul që ajo nuk duhet të hiqet deri në njohjen e Kosovës nga Serbia. Po tash nuk duhet jemi të sigurt të themi që s'po ka zhvillim të procesit të dialogut. Ne po dyshojmë që ka zhvillim të negociatave, por janë të fshehura të paktën zyrtarisht nga qytetarët e Kosovës dhe i shohim vetëm kur hudhen në sipërfaqe nga njerëz të cilët janë të përfshirë apo dhe janë aktorë të fuqishëm të skenës evropiane. Dhe dyta, vizita që ka pas delegacioni shtetëror, ju e keni pa, e ka pa edhe gjithë opinioni publik, një vizitë e cila ka qenë edhe për pamjen, domethënë, edhe për pamjen edhe mënyrën e përfaqësimit jashtë standardeve të cilat i ka një shtet demokratik dhe ka besueshmërinë qytetare. Dhe pjesa tjetër që ndërlidhet takimet e tjera që kanë kaluar edhe në nivel shumë më të ulët, në nivel teknik, cilën ka qenë Kosova qysh në vitin 2013. Dhe tash kjo mënyrë e funksionimit të këtij koalicioni qeverisës me përfshirjen edhe të Bisedes në këtë procesin e dialogut tregon qartë që nuk ka objektiva të qarta. Dhe këtu është problemi, nuk ka objektiv, nuk ka qëllim, s'ka materje, por ka vetëm
pjesë të përmbushjes së obligimeve klienteliste vetëm për të qenë në pushtet. Domethënë, këtu është dyshimi dhe saktësimi jonë pse nuk jemi pjesë e kësaj dhe pse mendojmë që kjo është e mangët për interesin edhe politik të subjekteve të cilat vetë janë mandatare dhe janë përfaqësuese të qytetarëve të vendit. Dhe nga kjo, atëherë neve na dalin vendime të pamenduara mirë, domethënë, pa koordinim qoftë të spektrit të mbrëmshëm politik, janë populiste, bëhen për interesa të tyre, edhe të garës që është brenda koalicionit qeverisë, dhe tek atëherë vihet në nivel, në një pozicion, domethënë i palakmueshëm për vetë Republikën e Kosovës dhe për vetë subjektet opozitare. Si Lidhja Demokratike e Kosovës ne jemi deklaruar që marrëdhëniet të reciprocitetit me Serbinë duhet të saksohen në shumë nivele, qoftë në ekonomi, qoftë në lëvizje të lirë, qoftë në vizita, por kjo nuk ka ndodhur. Domethënë ka ndodhur me ndërhyrje që ju keni pa spektakulare, siç është rasti për shembull ju e dini të Gjuriqit. Pasandaj ka ndodhur gara se kush ishte barc i këtij urni, presidenti, kryeministri, kryeparlamentari, PDK-ja, AK-ja, dhe kjo është logjika cila neve e shohim me dyshime se më shumë është sa për të arsyetuar këtë qeverisjen dhe sa për të arsyetuar shpenzimin enorm të paras publike dhe mos zhvillimin e vendit dhe izolimin e vendit, se sa mbrojtjen e interesit që ne e kemi në raport me shtetin, i cili akoma vazhdon të jetë armik siç është Serbia ndaj Republikës së Kosovës. Zoti Zemaj, folën përgjithësisht vetëm për rolin e qeverisë, dhe koalicionit qeverisës, por si po e shihni edhe deklarimet e presidentit, sepse edhe presidenti ka rol në këtë pjesë të dialogut, madje deklarimet e tij për korrigjim të kufive. Kjo është brenga, se derisa qeveria nuk po e kryen mandatin kushtetues, ati po i lejohet një farë lloj komoditeti që jashta kompetenca u tij të bisedoj për kufi, të bisedoj për dialogin, të jap urna kush brenda partive politike të koalicionit qeverisë se cili duhet ta merr këtë vendim politik, çfarë ministri mund të shkojë në një vizitë në Ujman me të, cili zavendës kryeministër e caktoi taksën, domethënë janë lojra të tij politike në raportin që ka në ndikues ndaj koalicionit qeverisës, mbi të gjitha personalisht e kam thonë edhe para se më ndodh, ai është edhe krye negociatori i këtij koalicioni, edhe mbajtësi i këtij koalicioni, qoftë me presion, qoftë me deklarata, qoftë me këto lojrat që zhvillohen edhe ndaj vendimeve shpeshherë që mund të jenë edhe të mira, por të cilat rezultojnë vetëm për në aspektin e marrjes së pajina politik, por jo të ndonjë qëllimi që krijon stabilitet institucional dhe krijon kulturë dhe etik institucionale pavarësisht se kush është pjesë e udhëheqjes së qeverisë. Për neve, deklaratat e tij kanë qenë të papranueshme, edhe roli i tij, sidomos sa herë ka përmend korrigjimin, shkëmbimin e territorëve, duke thënë shpesh herë që disa pjesë territorit janë dhuratë të Titos, duke prek në sentimentin e qytetarëve të luginës së Preshevës, komplet Kosovës lindore, duke përfshirë aktorë të ndryshëm në këtë proces nga niveli dytësor, por të cilët janë vetëm në interes të politikës së tij, por jo në interes të vendit dhe në interes as të koalicionit qeverisë. Ajo çka më do ke re, në fakt, këtë bisedë ishte ajo që e përmendet për protestat, të kthehemi vetëm edhe një herë pak te kjo, duke ditur se LDK-ja nuk njihet për forma të tilla në fakt. Jo, nuk fola këtu, si thash, nuk e thash si temë ose si propozim që LDK-ja, thash është mendim i imi që në procesin demokratik, nëse ne shohim skajshmërisht devalvim të shtetësisë së Kosovës, nëse shohim degradim të jetës, atëherë mekanizmi demokratik mbeten protestat. Dhe do të ishte shumë normale që të përquhet zëri qytetar, sepse ne po e shohim se zëri qytetar është ngulfat nga ky koalicion qeverisës dhe nga lëvizja e interesave që po ndodhin brenda kuvendit të Republikës së Kosovës, sepse nga neve kërkojnë qytetarët pse s'po merrni emocion, pse s'po përdorni. Ju e shihni sot deklaratat e Bisedës, ne nuk kërcojmë qeverinë me listën serbe, këto janë lojra fjalësh të cilat s'kan asnjë peshë, por nuk janë as të arsyeshme.
Më thonë, në këtë kuptim, unë e potencova që nëse ne e shohim që shtiren gjitha elementet demokratike brenda kuvendit, ju e dini, ne kemi provu me bojkot, kemi provu me blokadat e seancave, kemi provu me përkrahje të ligjeve, të marrëveshjeve ndërkombëtare, do të thonë çdo forma demokratike që i takon një opozitë të kulturuar institucionale, LDK ka dhënë shembull gjatë këtij mandati. Por pjesa e tjetër e degradimit institucional, nëse ne jemi të pafuqishëm brenda kuvendit që ta mbrojmë interesin dhe nuk mundem në mënyrë demokratike të shkojmë në zgjedhjet e parakoshme, atëherë do të thrasim edhe zërin qytetar që për mendimin tim besoj që qytetarët janë aq të pakënaqur me qeverisjen aktuale dhe me gjendjen e cila është në Republikën e Kosovës, cilë sigurisht që do ta detyrojnë ndryshimin e gjendjes në vend dhe ardhen një qeveri e cila ka kredibilitet dhe e cila udhëheq me dinitet dhe me duart e pastërta, jo me njerëz me afera korruptive, jo me njerëz me aktakuza, jo me qeveri megalomane dhe ju po e shihni se çka po ndodh, domethënë në mungesë të një ligji i cili saktëson numrin e dikasterëve qeveritar, agjencive e të tjera dhe kjo është bërë problematik. Në fakt projekt ligji më herët edhe biseduam studio është në përgatitje e sipër dhe pritet të procedohet kuvendit ligji i ri për qeverinë. Për mandatin do të ishte unë prapë them kjo është besueshmëria dhe kjo është akti vendimare, sepse të kishim një projekt ligj që vjen dhe hyn fuqi sipas kushtetutës dhe procedura legjislative e cila është derivon në 2 muaj, atëherë edhe për neve do të ishte e besueshme, por ajo çka e pam dhe ndëgjova dhe cilën kom pas edhe informacione të kaluara, një projekt ligj përgatitet për qeverinë e ardhshme, e cila faktikisht mund të vendos disa baza, disa kritere, por nuk mund është të mja imponua një qeveri ashtu siç ka mujtë mja imponua qeveria paraprake qeverisë aktuale. Kjo është në vullnetin, është në etiken qeveritare edhe politike se si udhëheq, por nuk është në etiken asnjë koalicionit qeverisës me këtë buxhet dhe me këtë standard jetësor, mbi të gjitha me këtë numër të popullsisë, të kemi 100 zavendës ministra, tash ndoshta pak numër enorm, edhe të kemi dikon 150 agjenci tjera të cilat vetëm e glabrojnë buxhetin e Kosovës, por nuk sjellin zhvillim. Zoti Zemaj, falenderoj që ishit në studion ton. Falenderit shumë për me qenë edhe pak në aspektin e pjesës të optimizmit. Unë besoj dhe faktikisht edhe si LDK jemi duke punuar që të shohim zgjidhjet cilat janë më të mira. Ne ka ditë që kem proklamu edhe vendime cilat e sjellin stabilitet institucional, por të cilat kanë pikpamje të qarta të daljes së vendit nga kriza. Sigurisht ne do të kemi mundësinë bisedojmë edhe herave të tjera. Faleminderit. Edhe për këto dhe për tema të tjera. Të nderuar shikues, atëherë kemi biseduar në studio me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Armend Zemaj. Vetëm pas pak do të rikthehemi në studio me informacionet e përgatitura nga redaksia e sportit dhe ajo e kulturës.